Të dashur miq, atëherë sot do ju tregoj se si mund të bëjmë atë foton aty. Si fillim na duhet që të kemi një telefon Android, por edhe në iOS mund të bëhet, por nëse kemi Android, të vëmë në Google dhe të shkruajmë foto director mod APK. Pse? Që të jetë ky programi i modifikuar, sepse programi i modifikuar të jep mundësinë që ta kesh full me të gjitha opsionet që janë me pagesë kryesisht, por nëse ke Android mund ta marrësh në këtë formë. E shkarkojmë, e instalojmë, kemi opsionin aty install anyway dhe në momentin që instalohet, luajmë që mikrofonin, në momentin që instalohet, ju keni mundësinë që ta hapni dhe siç e shikoni aty, keni opsionet edit, AI, enhance, që është super, e modifikon dhe rregullon foton me inteligjencë artificiale. Ke opsionet që të bësh avatare, të rregullosh fotot e gjitha me radhë. Por ne do merrem me edit, kështu që shkojmë edit dhe shkojmë tek pjesa e fotos për të cilën kemi folur. Është fotografia që ju tregova në fillim, ja ku është. Dhe çfarë mund të bëjmë ne këtu? Ne këtu do ndryshojmë pjesën e fotos dhe gjithçka. Shkojmë te tools, opsioni crop, e presim pak foton. Pra i bëjmë që crop, se është shumë distancë nga të dyja cepat. Dhe është e tepërt mendoj unë. Dhe japim OK aty lart. Dhe në momentin që ne e bëjmë këtë si procedurë, shkojmë tani tek opsioni i dytë, rrisim pak sharpness. Kjo rrit pjesën e detajeve, por kujdes, mos e teproni, sepse del që keq foto. Te 20 është OK. Shkojmë prapë te tools dhe kemi opsionin HSL. Tek HSL-ja ne mund të rrisim tonalitetin e ngjyrave specifike. Për shembull këtu do rrisim ngjyrën blu, do ta bëjmë më pak intense, më pak blu, siç i thonë, që deti të duket më super. Super ishte, por për të dukur më super. Ktu është pjesa e qiellit. Mund ta ndryshojmë pak ose jo. Mund ta lini foton kështu siç e pam. Kjo është super origjinale me super cilësi, mund ta postoni kështu siç është dhe është super. Por mund t'i rrisni pak temperaturën, se ishte vap. Mund t'i rrisim pak temperaturën, mund t'i rrisim pak kontrastin, tek opsioni kontrast, kjo rrit pjesën e ngjyrave. Gjithmonë mos e teproni ta çoni në fund nga njëra anë apo në fund në krahun tjetër, sepse foto digjet del keq. Keni opsionin shadows. Tjetër, çfarë kemi këtu? Kemi opsionin e portrait tools, në rastin që ne duam që të rregullojmë fytyrën, të heqim puçrat apo rrullat apo të zbardhojmë dhëmbët, këto hijet e syve, rregullojmë hundën, syt, pra çdo gjë perfekt. Është body reshape, e cila është super fare, në momentin që pike trupin mundesh të dobësohesh, të shndosësh, bësh një ndryshim të format, pra gjithçka të kësaj natyre. Kemi opsionin e filters, ku këtu ne mundemi që të vendosim filtra. Super fare. Në këtë rast, unë nuk po ndryshoj, kjo duket bukur, por nuk po e bëjmë në këtë rast. Ja ku jemi. Ecim tani te sky. Ajo që neve na duhesh është qielli, sky. Dhe këtu kemi opsionin e fotos që pamë në fillim, sunset, opsioni i parë, super fare. Mund ta editojmë, që të duket më interesante, duke lëvizur këto opsionit horizoni, land, ambient, kjo rrit dritën që është te qielli e sjell edhe në tokë, super fare, për ta bërë që duket sa më origjinale. Kjo HDR glow nuk ja sugjeroj se shton shumë dritë, edhe kjo HDR edge, po gjithsesi ju syt i keni me vete dhe momentin që ju e shikoni që është OK, lëreni sepse është OK. Dhe ja ku është. Kjo foto u realizua në këtë formë. Dhe ju mund ta bëni këtë. Mjafton që të shkarkoni foto direktor dhe të bëni këto veprimet që sapo ju tregova. Shumë interesante. Por, meqense jemi, pse jo, të provojmë të bëjmë edhe një foto tjetër. Foto tjetër në të cilën do zgjedhim është foto ku kam dalë, OK, te ajo shipwreku, një për Navajo Beach, është një prej plazheve më të mira, pjesën e ishullit ku isha. Do heqim të shkallës, janë shumë të shpifura, te opsioni removal, e afroj pak, dhe mundem që thjesht bëj këtë selektimin në këtë formë, dhe ç'a ndodh, në momentin që u bëj këtë selektimin në këtë formë, atëherë edhe jap opsionin poshtë, po ta vini re, është ajo opsioni remove. Kjo çfarë bën? Merr nga detajet anash edhe i bën delete. Domethënë, bën një zëvendësim të ambientit që është anash me atë objektin që pengon pamjen. Po kujdes, këtu duhet jeni shumë të mirë në selektim, të bëni selektim me detaje dhe ta provoni disa herë, mund ta zvogloni atë size-in e brushit, se jo, ja ku është, doli super. E bëni disa herë aty, sepse ka zënë pjesën, duket si diçka normal. Super, ja dhe kemi.
Ja, dhe kemi. Pra, doli fantastik fare. Pa tjetër, mund të heqë edhe kraun tjetër më tanta, se gjës që është hapje, po kam përshtypje që do dali pa keq, sepse ajo ka zënë një pjesë shumë të madhe të dizajnit. Po çfarë mund të bëj unë tjetër këtu? Mund të rris pak sharpness, që të bëhet më cilësore, po jo shumë. Mund të bëj ndryshime të tjera me detaje çfarë janë këtu për ta bërë foton më interesante, siç është SL-ja që e shpjeguam, që bën si thosh rrit ngjyra specifike në foto dhe kjo është super. Për shembull, nëse ti ke, ku di unë, ngjyrën e kuqe në mas, mund ta bësh ngjyrë më të ndezur. Është super. Ja vlen. Tjetër, çfarë kemi tjetër këtu? Këtu kemi edhe opsionet e tjera, siç është tinti, temperatura, opsioni curve, saturation. Të gjitha këto janë shumë interesante sepse të lejojnë që ti të bësh ndryshime. Por keni dhe opsionin AI Enhance, që del tek opsioni parë fare. Dhe kjo çfarë bën? Në mënyrë automatike, kjo e rregullon ngjyrat, foton, e bën smooth fytyrës, pra shton detaje, me pak fjalë gjithë procesin që ne bëm manualisht tani së bashku, ky butoni AI Enhance e bën në mënyrë automatike. Dhe ti vetëm pret 1 minutë, u të gjen gjë për 1 minutë. Në momentin që kjo mbaron, ti do shikosh detaje shumë të shtuara në foto. Nëse nuk të pëlqen, ok, mund t'i bësh manualisht. Ja dhe kemi figur ndezur. Po shikoni ka hequr zhurmat. Zhurma janë ato pikat që dalin shumë keq nëpër foto. Kjo i ka hequr gjitha. Ka rregulluar smooth fytyrën, ka shtuar çik ndriçim tek pjesa e ambientit, pothuajse gjithçka fantastike. Dhe mund t'i japim ok dhe i japim pjesën sipër për ta shkarkuar nëse na pëlqen kjo si foto. Dhe kaq ishte. Pra ne mundet që të bëjmë foto të tilla. Po çfarë ka tjetër? Pa tjetër, ka dhe opsionin live, ku ti mund të bësh detin që të lëvizi, po kujdes, këto janë ca detaje që ndoshta janë të avancuara. Gjithsesi unë po ju jap si këshilla që ti keni parasysh, gjitha këto detaje këtu janë shumë të bukura. Keni opsionin motion këtu, ku mund të bësh disa viza, por në momentin që ti bën viza, do të kesh kujdes se lëviz gjithë foto. Duhet që ta ndalojmë personin ose objektin që ti do që mos lëvizi në foto, thjesht duke i kaluar sipër kështu me brush. Dhe në këtë rast specifik që po flasim, po ta shikoni jam unë aty, është anija, është pjesa e malit, është pjesa e dekut të anijes, pra pjesës së drurit ku zbresin personat. Gjithçka duhet vizuar në mënyrë që të jetë në freeze. Freeze do të thotë ndalo, që mos të merret parasysh për të lëvizur. Njëjtin gjë do bëjmë edhe me malin lart, sepse po ta shikoni duket sikur po shëmbet mali. Dhe është një proces që edhe të argëton për mendimin tim, por edhe bën diçka kreative dhe duket sikur dallgët e detit lëvizin. Në rastin në fjalë nuk duken shumë dallgët e detit, kështu që ndoshta nuk do ishte ky një rast për ta marrë si shembull, por ta keni parasysh që mund ta eksperimentoni, pse jo, se s'ka në shkencë të madhe. Po shikoni që lëviz pak deti, edhe pjesa më tanë që nuk i bëra freeze. Keni dhe opsionet të tjera, pa tjetër, keni pen toolin që mund të bëni ndonjë vizatim sipër, pen tooli është si lapsi, ose vizimi që ju bëni sipër, në ngjyra të ndryshme. Keni opsionet të tjera, si që është pjesa e stickers, cutouti, background art, këtu te background art, mund të ndryshoni totalisht backgroundin e një fotoje, kjo e heq automatikisht vetë objektin. Mund ta përdorni këtë nëse keni produkte. Keni atlete, keni gjërat lezetshme, që mund t'i shisni dhe në këtë formë i bëni në mënyrë automatike. Është opsioni AI Style, ku mund ta bëni foton kartun, kështu si të animuar me efekte. Këto bëhen dhe me programe tjera, pa tjetër, por fotodirektori ka futur që të gjitha në një, dhe ku ka më bukur se t'i kesh gjitha në një. Keni opsionin deblur, që bën foton më të qartë, denoising që heq ato zhurmat që tham. Pra gjitha të opsionet aty janë totalisht në dispozicion. Dhe keni parasysh diçka që të gjitha këto janë për Android, janë dhe për iOS. Në iOS janë me pagesë, siç ndodh. Kurse në Android keni këtë mundësinë e artë që mund t'i shkarkoni nga Google i gjërat, nuk është shumë legale, le të themi, por fundja përderisa është si opsion, pse jo mos ta përdorim. Dhe çfarë ndodh në momentin që ju e merrni nga Google-i, e merrni modifikuar dhe keni akses në çdo gjë që klikoni brenda. Atëherë, shpresoj që t'u ketë pëlqyer dhe pse jo, të bëhemi fotograf dhe dizajnera më të mirë nga telefoni juaj. Ju përshëndes, ciao ciao.